Jam e paaft. Jam e paaft. E paaft t'ju bëj keq të tjerve. Ti poshtroi, o t'u bëj kurthe si që më bëjnë ata. U dhash nga perandoria ime gjoks e gjak qirive. Por mbeten jetë bushme, molusk e argat. As puza ju qeshin në njëherë njerëzve pa njerëz. As një ditë lumtur, jo kur se pan. Rethuar me kupa vere e vajza plot pran ver. Nursës e pajet, feniten atë dheut. Jam me paft të hedhë rjeta fjallësh për peshq. O t'i boj ganitur merimangash për shtreh. Jam e paft të vras përëndit e prindit për nat. O të trastoj dashurin në shkëmbim për parat. As për mira kula shërbëtore s'to t'isha. As për unazat me diamant e gjerdanët me arë. Për lëkur dritën e hish me dovishja. Për semër gjakun e flakt në altar. Jam e paaft, ju them, jam e paaft të spionoj miqt. Edhe armiqve të egër, humbjen nuk ju adua. Edhe krishti për gjakur. I falit e lisht, pa qka se padrejtësisht e krysuan. Për mira thika e goshta në trup, nga qarlatan të njohur e të panjohur. Unë fityrën se lava me degenerim me turp, dhe lotim ende sështë. Jam e paaft të vras vetë veten. Më dhëm vetja, zgudzoj të bëj trimri. Si syri vetëm i hënës në qiell, unë vdekjes e natës, i duhem për sëri. As vdikja të kërcenim gjethet e vjeshtës, as humba në dunarëre të shkretirës. Se prisja, ti thurja ka që levdi së vërtetës, të njësja me laktar, maja të dëshirës. Jam e paaft, ju them, e paaft, të godas pa shpine. Frik, mos më kini, yje, djel e andra. E këpus, shpirtin tim e bëj thërrime, thërrime. Nëse thyej statuja të vjetra. Papesia lind jeton edhe në botën tjetër. Tek liria e Burgosur. E shitja në Ankande. S'është e zbën për mua pa tjetër. Jam madhështia e një gruaje. Gjigante. Fragment, një pjesë së cilës është vjedhur nga një autor i madh, do të bëhet emri në YouTube. Më vjen keq që ndodhin të tilla prapësira, nuk duhet të ndodhin, por ndodhin. Kaq, unë ju faleminderit.